Mu bani çka doni. Veç me pas konën në vend t'juvin. Kurrë nuk ja kisha folë. Vallaj bre Lul, edhe unë e kam qatë menim, po Menën bre babës qysh m'ja mush. Po leje mor ti babën. Po ruje nderin edhe fytyrën tone. Me pas konën në vend tonin. Kurrë nuk e kisha lënë motrën mu kthy në atë shtëpi mo. Ti mirë e ki. Po na e kena zor, po shumë njeri aty në për këtë farë pune. O shok jem. Lej njerëz, njerëz shkujnë e vinë. Po ku pa jet nderi i familjes t'juve. Boni e fole ti qit rasti. Ju si familje keni me dalë shumë të ligj. Nguti qit shukin tanë. O Lul, me ja pas thot i babës qëto fjallë, ku me di që atë kish thonë. Po, ati veç u ka mush menja, me ja fol edhe me kthy motrën apet te trimi. E, mor shok jem. Unë po t'i tham ty që të njoh ma mirë. Edhe ju njoh si familje. Edhe po kam qef me dal mirë kjo punë. E me dal krenar ti për kësaj pune. Se për mu ti banja qysh dush. Lul, sot më jone, ka munu babën me nal e mos me ja fol. Po, apet, Zoti hajre baft. Hiç se di që vje fundi. E, mor shok jem. E juvja është me vendos, po një po të tham. Sill e ka ta sillsh. Apet ma mirë ka me dalë qysh po të tham unë. Lul, Zoti është bereqet juve, se më do të me icë ka dalë. Me të mira shok E të jem. përshëndes. Kalofsh mirë. Ani du më ja fol. Hajtë se në kufsha gjallë, kini me ma po sherrin.